Sa hec BMW-ja, nuk hec asnjë herë hiç. Me BMW nina ma sigurt se me VW, me Mercedes, me Audi. Që tash për momentin është me ma përditshëm që dalmi na për qytet me tanë, i ka dikon 255 mata në dyno. Shënjestër.net. Përshëndetje, unë jam Urem Ajeti, jam nga Gjilani, jam 24 vjeçare, kam një BMW E87 118D M47. Kena ndru turbo, intercooler, dizne, pump naftës, ngjyrën, do me thonë tash e kena qitë MT që të ka ngjyrën ma të renë, shka ka dalë MT që i ri. Ka amortizerat, i ka Kvint Sport, diskat për para për mas i ka 30 DS të 90 me diska, me cilindra, me gurtne, me çdo sen ke që është to. Diferencialin për mas e kena forcu se man me qëto 5 që është tash. Nuk e man me diferencial të stokit. Që tash për momentin është me ma përditshëm që dalmi na për qytet me tanë, i ka dikon 255 mata në dyno. E, kur është race map, tana del dikon 305, që aty pari, silët. Halo se ke mat me race map në dyno, se bash kështu sakt, po për afërsisht është dikon 305. Fillnet i ka 16 që janë normal të BMW-s, janë pak më të lehta se tjerat, janë bash për gara, i kam edhe 18 që tjera, po ato veç na herë për qef mi qitë, se me këto ecë ma lehtë kjeri është, janë ma të mira, janë për çdo sen, edhe për kthesa, edhe për me vozit shpejt e për shka dush, janë ma të mira qëto. BMW-n e kam marak qysh pin thmi kur jam kanë, e du BMW-n se është kerr i mirë, sport, komod, krejt senet i ka me një vend. Kjo është ndoshta pak i vogël, është BMW nishe, po bash tën e kam shumë marak. Ma herët e kam pas një Mercedes E-Class E320. Edhe ai nuk është kerr i keq, amo defekte bën shumë. Nuk më pëlqen për çat punë Mercedesi, as Audia, as njëna nuk vjen me BMW. Unë e du për veti BMW-n, tash ka shka sa vjen, dikush e don Mercedesin, dikush Audien. Unë jam bazu në BMW, që kjo më pëlqen edhe e kom ba, shyqyr zotit. Ma e lirë nuk është për me modifiku, është ma e shtrejt. VW është shumë ma e lirë me modifiku, BMW është shumë ma e shtrejt me modifiku. Amo sa hec BMW-ja, nuk hec asnjë herë hiç. S'mund më bo ma i shpejt se BMW-ja. Për më vozitje është shumë ma i mirë se tjerët kjerre. Ndesh më për shka dush është, BMW-ja është, unë e për veti me BMW nina ma sigurt se me VW, me Mercedes, me Audi. Që 2 vjetë e kom ble, kur e kom ble dikon më ka dalë rreth 7500 qështo diçka, po dy herë ma shumë kom shtin ta, dikon 10.000 euro i kom shtin ta. Afër 10.000, s'po them sakt 10.000, veç kom shti shumë parën ta. Veç amortizerat i ka 1600 euro tash që i ka me kvint. Ngjyrën, do me thonë, e kom bo të MT, që i të edhe ngjyra dikon, unë e vetë e kom punu, po më ka dalë rreth 800 euro, 900 euro, që e kom bo ngjyrën. E branik të paketë, spoilera, sen, e ketë senët që i ka me filma, me ketë. Çdo sen me pare po blehet. Qysh 8 vjet kur i kom pas, kom vozit kerr edhe bile kam dënim edhe tiket për policisë Kosovës, respekte për ta, kam tiket kur i kom pas 8 vjet. Edhe ju kisha lutë secili që është në moshën 18 vjeçare mos me vozit veturën pa e marr lejen, se vallai është rrezik, se çka s'po ndodh tash ti, sa ndeshja sa po bën. Shënjestër.net.